Rikthehen protestat e banorve të Laprakës për shembjen e banesave që preken nga projekti unazës së madhe të Tiranës. Ata shprehen se nuk do t'i lirojnë shtëpitë e tyre nëse nuk dëm shpërblehen. Pra, ne jemi këtu me mbrojt pronën ton, kemi 30 vite që jetojmë këtu. Mos të mendoje as një pushtetar, as Ballokumja, as Erjoni, as kryeministri, ose kushdo që të vjerë në pushtet, po e kemi sot për sot e kemi me këto që janë në pushtet, që ne do të lirojmë banesat tona pa na vënë dëm shpërblimin, siç na takon me ligj dhe me kushtetut. Nëse ai m'jep dëm shpërblimin, të mcaktoj e kohen, unë ikin puntime, të bojnë rrugën. Banorët paralajmërojnë protestat të tjera në ditët në vazhdim. Protestat po, protestat do t'i vazhdojmë që ta din mirë. Ato i kemi lënë deri tani që të marrin vesh ato të na japin një zgjidhje, faktikisht i kemi lënë deri tani protestat. Protestat do t'i vazhdojmë dhe jo më këtu. Me bllokim rruge do të jemi aty, bllokim rruge. Ligjet e shtetit kur njoftoi policinë e shtetit, ma ka dhënë drejt kush gjykata kushtetuese me protestu. Qoftë edhe vetëm unë duhet me dalë, me ulm rrugë, unë bllokoj rrugën. Projekti i unazës në pjesën veriore të saj prek rreth 650 banesa. Objektivi i qeverisë është që në vitin 2023 e gjithë unaza e Tiranës të jetë aksesueshme për qarkullimin e automjeteve.